Në prag të nisjes së vitit të ri shkollor, Ministri i Arsimit të Kosovës, Arbërie Nagavci, është takuar këtë të martë me drejtorët e drejtorive komunale të arsimit, me të cilët ka diskutuar mbi problematikat e furnizimit me tekstet mosimore për nxënësit. Pas këtij takimi, Besiana Musmurati, drejtoreshe e arsimit në Prishtinë, është shprehur se gjithë kjo situatë po vjen si pasojë e keq menaxhimit të situatës nga Ministri i Arsimit. Prej takimit sotëm e poam edhe faktikisht fatkeqësisht e konfirmuam që ka pas një keq menaxhim procesit. Jemi vonu shumë, kemi ende shumë pyetje për cilat nuk morëm përgjigje. Komunat të cilat s'kan fare librari ende nuk e din se çfarë do të bëjmë, nuk e din as ministra në këtë rast. Kështu që po presim, shtatori po dihet që kanë aprit me disa të lashe të reja. Pas takimit me ministrin e arsimit, Shemail Sediu, drejtori i arsimit në Klin të Pejës, u shpreh se në komunën e tij nuk ka as librari ku të shpërndajnë librat për nxënësit dhe për këtë arsye ka kërkuar dhe shtyrjen e nisjes së vitit të ri shkollor. Na si komune nuk kem librari, ta shtëpi botuese e kanë ofruar një lokacion, fatmirësisht, është mirë për shkak të prind mos më maltretu. Na kërkum prej ministrisë që me ditë që spaku me 4, se jo me një shtator se dim që është e pamundshme, po spaku me 4 që nxënësit të kenë libra. Qeveria Albin Kurti dështoi të siguronte tekstet shkollore për nxënësit e shkollave fillore Falas nën pretekstin e mosmarrveshjes për çmimin me shtëpitë botuese dhe për këtë arsye disa ditë më parë Ministria e Arsimit në Kosovë ju kërkoi prindërve që të blinin tekstet shkollore duke ju premtuar atyre se do të rimbursoheshin.